para vullnetit tuaj. Të nderuar bashkëqytetarë, Kosova po hyn në një kapitull të ri dhe as pak të lehtë. Por kjo nuk është asgjë e re, pasi historia jonë ka pasur shumë periudha të vështira, sfiduese. Ky është një kapitull i ri, edhe për mua dhe në këto momente, unë ende nuk e di se sa i vështirë do të jetë. Por, unë jam gati të shkruaj këtë kapitull me të vërtetën time përballë kujdo qoftë. Nuk e di, a ishte rastësi, apo ishte intrigë që mes të rrugës drejt shtëpisë së Barr në Washington, doli njoftimi për një akt akuzë të pakonfirmuar. A thua, ky do të jetë çmimi i fundit që duhet paguar për lirinë e Kosovës. Rrugën ma pret, por nuk ma cenojnë besimin dhe vlerat që përfaqësojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shtëpia e bardhë për mua dhe për qytetarët e Kosovës. Ajo është shtëpia e lirisë dhe pavarësisë e Kosovës. Në praktikën e drejtësisë, në botën e qytetëruar, lajmërimi publik i një akt akuze ende të pamiratuar nga trupi gjyqësor është një skandal i madh. Asnjë krim i supozuar apo dhe i kryer nga kushdo nuk i justifikon linqimin publik. Asnjë qëllim i mirë dhe asnjë vullnet i madh për drejtësi nuk e arsyeton fabrikimin një bombe mediatike për të inkriminuar të parin e shtetit të Kosovës. Pikërisht në momentin kur dialogu me Serbinë kishte hyrë në një fazë të re, fal angazhimit të drejt për drejt të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, konkretisht shtëpisë së bardhë. Cilës drejtësi ndërson kjo ngutje rrufeshme dhe kjo shkelje flagrante e rregullave të një procesi të drejtë e të pavarur gjyqësor. Kjo pyetje do të duhet shtjelluar në kohën e duhur dhe në vendin e duhur. Dhe do të shtjellohet. Ndërsa, përgjigja e shkurtër për këtë pyetje është se ajo komunikat hodhi në erë dhe pamundësoj takimin shumë të rëndësishëm në shtëpinë e bardhë, duke dhënë goditje të fortë mundësisë për paqë. Prandaj, apeli me të cilin duhet të mbyll këtë mesazh sonte është: Kosova duhet të sigurojë funksionimin stabil të institucioneve shtetërore në çdo rrethon. Në këtë kapitull të ri e të vështirë, vetëm të bashkuar mund të ecim përpara, si në rrafshin kombëtar, ashtu edhe në atë ndërkombëtar. Politika dhe ideologjia jonë e luftëtarët e lirisë ishte liria e Kosovës, as më pak e as më shumë. Prandaj, ditëve në vijim do të konsultohem me liderët politik të partive politike për hapat e mëtej. Ju siguroj edhe një herë me drejtësinë nuk do të përballim nga kjo zyrë. Nëse akt akuza konfirmohet, unë me njëherë do të jap dorëheqje si presidenti juaj dhe do të përballem me akuzat. Kosova është shtet i ri, por udhëheqësit e saj duhet të sillen si mbështetës të vërtetë. Do ta mbaj këtë barë dhe ta mbroj veten time, luftën tonë për liri me çdo forcë që kam. Nuk do të lejoj që këto akuza false të zhvendosin vëmendjen e Kosovës nga marrja e vendit që meriton në bashkësinë ndërkombëtare, si antare e Kombëve të Bashkuara, e NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Kosova është atë dhe i gjithë qytetarëve të saj, një shtet i ri evropian, një shoqëri multietnike. I them edhe një herë jo hakmarrjes dhe po tolerancës ndëretnike. Vetëm duke ndërtuar demokracinë qytetare, ndërtojmë të ardhmen euroatlantike. Të dashur qytetarë, duke i falendëruar të gjithëve që me keni quar fjalë dhe mesazhe inkurajuese. Ju uroj nga zemra çdo të mirë. Ju falenderoj për vëmendjen. Zoti e bekoft shtetin e Kosovës
dhe kombin shqiptar. Ju faleminderit.